يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Thot Allah subhanahu wa ta'ala: الذين يأكلون الربا, ata të cilët e hanë mallin e kamatës. La yakumuna illa kama yakumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Nuk do të ringjallën ndryshe ditën e kiametit vetëm se sikur ata të cilët i ka prek shejtani. Dhalika bi annahum qalu innama al-bay'u mithlu ar-riba. Kjo nga se ata thanë tregtia është e njëjtë me kamatën. Wa halallahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Kurse Allah subhanahu wa ta'ala e ka ndalu kamatën, kurse tregtinë e ka bë halal. Faman ja'ahu maw'izatun min rabbih fantaha falahu ma salafa wa amruhu ila Allah. E kushdo që pasi e ka ndëgjuar fjalën e Allahut për ndalesën e kamatës, largohet prej saj, i jep fund, nuk ka gjëna për atë që ka kaluar, është i falun, dhe çështja e tij është te Allahu subhanahu wa taala. Faman aada fa ulaika ashabun nar. E kurdo që i kthehet kamatës pasi që e ka kuptuar se është e ndaluar, ai do të jetë banor i zjarrit. Hum fiha khalidun, aty ka më qëndrue për gjithmonë. Yamhaqu Allahu ar-riba wa yurbi as-sadaqat. Allah subhanahu wa taala e ka bërë të dështuar, të mallkuar kamatën pa fitim. Wa yurbi as-sadaqat, kurse fitimi është te ata të cilët japin sadaka. Wallahu la yuhibbu kulla kaffarin athim. Allahu nuk i da mohuesit gjunaqar. Inna alladhina amanu wa amilu salihati wa aqamu salata wa atawu zakata lahum ajruhum inda rabbihim. Ata të cilët kanë besu, kanë bërë vepra të mira, kanë fal namazin dhe e kanë dhënë zakatin, ata kanë më marrë shpërblim te Allahu i tyre. Wala khawfun alehim wala hum yahzanun. Nuk kanë më pas frikë, as nuk kanë më u dëshpëru. Alladhina yakuluna ar-riba, ata të cilët e hanë kamatën. Kamata është me dhonë borxh, e kur të kthehet me marrë ma shumë se sa ke dhonë. Kjo është kamata. Ar-riba është me dhonë dikuj për një kohë të caktuar. Kur të kalon në kohë të caktuar, ai me t'i kthy ma shumë se sa ka marrë. Se sa i thënë kamat. Me dhonë dikuj e me t'i kthy qaq sa i ke dhonë, kjo është borxh, kjo është halal. Që të pjesën me dhonë dikuj, e kur t'i kthen ai me t'kthyje ma shumë se sa që i ke dhonë, qoftë edhe 1 euro është kamat. Dhe Allah subhanahu wa taala këtë lloj e ka ndalu. Këtë lloj dhënie Allah subhanahu wa taala e ka ndalu. Pastaj njerëzit e kanë krahasu kamatën me tregtinë. Me krahasimet e veta kanë thonë se kamata e tregtia janë të njëjta. Por dallimin mes kamatës dhe tregtisë është në atë që Allahu ka ndalu kamatën e ka leju tregtinë. Këto është dallimi. Jo në fitim, se edhe në fitim dikush t'jep, ti bën tregti, fiton, merr më shumë. Po kjo është tregti, këtë e ka lejuar Allahu subhanahu wa taala. Kamat me dhon
pare, e kur të kthehen me marrë më shumë se sa ke dhënë, çto ka ndalu. Ai përngjason tregti, si përngjason, po s'ka të bëj kjo, ai përngjason, as si përngjason. Kjo ka të bëj me atë, a ka leju Allahu subhanahu wa taala, ka ndalu. Dhe dispozita është Allahu subhanahu wa taala ka ndalu. Po e ngjan asaj ngjan kësaj. Kjo më nuk është e rëndësishme. E rëndësishme është se Allahu subhanahu wa taala ka ndalu kamatën. Dhe kamatën e ka ndaluar në mënyrë shumë të rrept, me ndalesë shumë të rrept. Saqë thot Allahu subhanahu wa taala alladhina yakuluna ar-riba, ata cilët e han kamatën. La yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Ditën e Kiametit kanë më ringjall të çmendur. Kushdo që han mallin e kamatës, në ditën e Kiametit ka më ringjall i çmendur. La yaqumuna illa la yaqumun la yakumuna illa kama yakumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Kush ka më hangër kamat, nuk ka më ringjall ndryshe, veç se sikur ai cilin e kanë kap dreshnet. Komentatorët e Kuranit kanë thonë, ky ringjallet i çmendur. Dhalika bi annahum qalu, për shkak se ata thanë, innama al-bay'u mithlu ar-riba. Kamata është e ngjashme me tregtin. Tregtia është e ngjashme me kamatën, atëherë edhe kamata është tregti. Me që tregtia është halal, kamata është halal. Por kështu nuk vlerësohen gjonat në Islam. Në Islam vlerësohen gjonat kështu. Wa halallahu al-bay'. Allahu e ka bërë të lejuar tregtin. E merr pe një personi një artikull 10 euro, e shet te një tjetër 20 euro. Kjo është halal. Po e mër 10, e shiti 20. Edhe ky ja dha 10, kamat ja mër 20. Këto janë krahasimet e njerëzve. Wa halallahu al-bay'. Allahu ka leju mu bë me tregti fitimi, e ka ndalu mu bë fitimi me kamat. Çto është esenca? Jo ai përngjon, ai fiton, ky fiton. Ai ka një leverdi, ky ka një leverdi. Ai ka parë të nevojitën, ky e bën punën, këto janë më mendime, këto s'vlen asnjë gjë hiç. Aja që vlen, wa halallahu al-bay'. Tregtin e ka bë Allahu subhanahu wa taala halal. Wa harrama ar-riba. Kamatën e ka bë haram. Kushdo që qëtë fjalë për te i kësaj, veç e rënon veten. Rënimi i vetes është në dy mënyra. Një, ata të cilët marrin kamat, duke ditë që kamata është haram, kanë më ringjall ditën e Kiametit të çmendur. Kurse ata të cilët marrin kamat, duke thonë po haq se kjo është sikur tregti, këta janë qafira. Nuk janë më gjunaqar. Se këta e kanë leju atë që Allahu subhanahu wa taala ka ndalu. Faman ja'ahu maw'idatu min rabbih fantaha. Kush do që e merr këshillën prej Allahut, mos merrni kamat. Fantaha, edhe e jep fund, s'merr kamat, ma. Falahu ma salaf. Çka ka kalue, Allahu subhanahu wa taala nuk e dënon. Për shkak se ky e ka u kthy, është pendu, e ka kuptu ndalesën e Allahu subhanahu wa taala. Wa amruhu ila Allah, çështja e tij është tek Allahu subhanahu wa taala. Wa man 'ad, e kushdo që kundërshton ndalesën e Allahu subhanahu wa taala, e mundohet me bë një farforme të lejume, jo i duhet kamata për shtëpi, jo po e kërkosh me kamata për shtytëzi, se i duhet dikuna. Kamata është e ndaluar në të gjitha rrethonat, nuk ka rrethon, nuk ka rast, nuk ka kur far mundësie që kamata të lejohet. As pak, as shumë. Metet e ndalume dhe në ditën e Kiametit. O ka për shërim, o ka s'ka shtëpi, ka për ato, për shkada që ta ketë, kamata është haram. Edhe si e tillë, metet dhe në ditën e Kiametit. Kushdo që mundohet me leju kamatën pjesërisht,
ose tërësisht del prej fesë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Wa man ada fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun, kush nuk e përfill ndalesën e Allahut subhanahu wa taala dhe mundohet me gjetë rrugë për me leju, ai ka më kon banor i xhehenemit. Në atë në xhehenem ka me qëndruar për gjithmonë. Yamhaqullahu riba, Allahu subhanahu wa taala nuk çon bereqet në kamot. Allahu subhanahu wa taala nuk çon bereqet begati në kamot, nuk ka. O yurbi sadaqat, por begati Allahu subhanahu wa taala çon në sadaqa. Matematika njerëzore këto e qet nuk e qet si duhet. Jo, nuk fiton njeri të marr, po fiton të dhon. Nuk fiton të marr kamot, se të marr kamot kemë shku të poshtë. Fitimi është në sadaka, kur jep sadaka. Të dhon, që atëherë fiton. Se kushdo që jep për Allahun, Allahu subhanahu wa taala e kthen atij shumë më shumë se sa që jep për Allahun. Kushdo që merr kamot, Allahu subhanahu wa taala e çon te poshtë. Për shkak se Allahu subhanahu wa taala ka ndalu, e ka bëu haram kamotën, kurse e ka treguar se begatia e Allahut është te ata që japin. E shejtani yaidukum al-faqr. Në ajetet e kaluara kemi përmend se shejtani është që ju frikson. Wallahu yaidukum, Allahu ju premton maghfiratan minhu wa fadla, mëshirë, maghfiret, falje për ti dhe begati. Ku begatia? Begatia në atë që jep. Nëse jep sadaka, bën sebeb sadakaja për shumë mirësime të dhënë Allahu subhanahu wa taala. Nëse merr kamot, bëhet sebeb që Allahu subhanahu wa taala më të dhënë shumë të këqija. Dhe kamota nuk e ka të keqen veç se ti dush me punua për atë që ke marr kamot, po ka të keqen të fatkeqësive të tjera që kanë me tra në familje, në shëndet, në pasurinë dhe në jetën tonë. Wa ma asabetkum min musibetin, nuk ndodh me godit ndonjë fatkeqësi, illa bima kesebet aydikum, përveç se keni hinë gjuna vet. Ke marr kamot, ke hinë gjuna, po prit tana në jetën vazhdim se çka ka me të ndodhë. Dhe nuk është se veç kemi akthye bongë se atina që ke marr, çka që jo, priti probleme tjera që ka me të qua Allah subhanahu wa taala për shkak se ke hinë gjuna. Nëse ata të cilët shkojnë në moralitet, goditen me smundje të ndryshme, dhe për këtë ka paralemru pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Nëse ata që pinë alkool, goditen me probleme familjare mas pari, pastaj me probleme shëndetësore, pastaj me probleme tjera për shkak të alkoolit, ata të cilët e marrin kamotën, në të përgatiten për probleme më të mëdha se të dyja të parat që ka mjaftuar Allahu subhanahu wa taala. Për shkak se rrepësia e ndalimit të kamotës është më e rëndë se rrepësia e shumicës së ndalesave tjera. Është rasti vetëm për një gjëna që Allahu subhanahu wa taala ka thonë u ka shpall luftë atyre që e bojnë që gjëna. Ata janë ata të cilët e marrin kamotën. Në ditën e Kiametit, në hadithin e saktë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë i thuhet një njerit i bien melekt shpatër, edhe trazmorët, e thonë atë se kemi luftu. A e thotë, më kur më luftu? Kemi luftu me Allahun. Kush mundet me luftu me Allahun? Kur më luftu me Allahun? Ditë Kiametit. Pse? Se ka marrë kamot. Tha nuk ka ardhur as për një gjuna tjetër, por jashtë ata cilët i ofendojnë, ata cilët kanë luftu në rrugën e Allahut, i shqetësojnë ata, ose familjet e tyre ka ardhur njëti. Kërcënim edhe ata cilët e marrin kamotën. Yamhaqullahu riba, s'ka hajr në kamot. Edhe më afsan që kaq. O vëlla, lej mendime që të vinë kry. E kam atë punë, e kam këtë punë, e kam atë punë. O, s'ka bereqet në te. Allahu ka bo haram. Pik, hup, hike. Nuk ekziston në
kalendarin e muslimonit me shku me bërë kabot. Nuk ekziston, pse se Allahu ka thonë zbën, edhe ka thonë s'ka begatinte. Wallahu la yuhibbu kulla kafarin athim. Allahu subhanahu wa taala nuk i don mohuesit gjinaqar. Por ata të cilët i don Allahu subhanahu wa taala janë ata të cilët kanë besu, alladhina amanu wa amilu s-salihat, kanë bërë vepra të mira, wa aqamu s-salat, kanë fal namazin, wa atu z-zakah, kanë dhënë zakatin, lahum ajruhum 'inda rabbihim, ata kanë më marrë shpërblim te Allahu i tyre, wala khawfun 'alayhim wala hum yahzanun, para ata nuk do të ketë frikë, as nuk do të dëshpërohen. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu li kulli dhanbin innahu huwal ghafurur rahim.